Sistemet madhore në zonën turistike bregdetare kemi mbyllur, si që janë energjia elektrike, ujë, pishën, kanalizimin, në zonën e kodrinore të ku mund zhvillohet akvaturizmi, aty pastaj fillojmë nga zero, fillojmë nga aja. Megjithatë, shkëndijat e para janë, iniciativat private janë, dhe sipër marsit që kanë investuar në zonën bregdetare, kanë shpreh interesin pranë bashkisë Kavajës për të marrë Troja me qera për të zhvilluar agroturizmin, do ta bëj vetë katunari. Për të zhvilluar agroturizmin, por biznesmeni. Po pastaj jemi në nivelet e para. Sfida jonë si bashkia Kavajës dhe imi në sekretar bashkia Kavajës është ti harmonizoj të dyja, në cilin kuptim. Ne kemi shumë resorte që sot punojnë me sistemin all inclusive. Dëshira ime e madhe është që resortet që punojnë me all inclusive të punojnë me kilometër zero. Që do të thotë, çdo gjë që i duhet për të prit një turist, nga qepa, sallata, domatja, qumshti, veza, të e gjitha ti të blihet në bashkinë e Kavajës. Kjo gjë ka funksionuar shumë mirë me resortin Fava dhe shumë resortet të tjerë. Unë si kryetar bashkie jam investuar shumë fort në këtë pjesë, ku kam lidhë kontrata shumë mirë me disë fshatarëve të zonës dhe hoteleve të zonës.